Drejtori dosja pikale Antona Bileka e akuzon qeverin për bllokimin e portalit që drejton, ai sqaron për Euronews Albania se justifikimi i bllokimit është bërë për shkelje të së drejtës së autorit në Facebook, ku në fakt bëhet fjalë për një foto të bërë një këngëtari në muajin prill të këtij viti dhe të publikuar në portal. Dendu që u bllokua për shkak të një çështje të një lajmi të publikuar në prill të këtij viti. Lajmi bëhet fjalë përfshinte një këngëtar shqiptar, Ylli Baka, i cili është fotografuar në ambiente të një bar nga gazetari hynë, dhe nuk ka të lidhje fare me të drejtën e autorit që këngëtari ka shitur me sa duket Akromax Media, që këndron të drejtët e autorit në Facebook. Në Facebook, dhe, ajo që në blokimin është bërë nga host hynë, dhe jo në Facebook, dhe është lajmëruar që është shkruar drejt autorit në fakt që nuk lidhet as me Facebookun, as me shkruar drejt autorit. Unë mendoj që çështja përderisa çështja është që në prillit, që në prill të këtij viti, mendoj që ka një prapavi tjetër, mendoj, kjo është një mendim im, aq më tepër që ndodh në këto ditë kur presioni ndaj medias që po bëhet nga qeveria është shtuar aq shumë sa po mbyllen portale, po mbyllën faqet një ora online, në Facebook, etj., në rrjetet sociale. Besoj që kjo është pjesë e një represioni qeveritar ndaj medjave në përgjithësi.